Nëse jeni të interesuar të dini më shumë rreth fes islame, vjen për ju libri Bazat e Thirrjes, shkruar nga autori Abdul Kerim Zeidani. Në këtë libër do të mund të gjeni gjithçka rreth veçorive, rregullave, lirive, të drejtave, përfitimeve dhe besimit në islam. Porositeni tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.